Logoreja e një komisioni i mort kthehet në një dosje vete për avokatët e palës që lufton me Shqipërinë. Kjo nuk ka për ndodhur. Po është turp që ju edhe e çoni për mend, se ka kaq shumë gjëra të tjera me cilat mund të merreni, por jo sepse është patologjia juaj. Bie tërmet, ju jeni me tërmetin. Vjen virus, jeni me virusin. Bëhet një përmbytje, jeni përmbytjen. Ka një krizë energjie, jeni me krizën. Tani, na dolet dhe me këtë. I kërkuar nga drejtësia shqiptare, aleat ju me këtë. A kuptoni apo? Se unë nuk jam fare i asaj shpije prodhimi të plakave të gramafonit që për çdo gjë thotë se e ke bërë për këtë arsye. Dhe nuk jam këtu për t'i thënë zotërisë që ore, mos keni marrë në një këshu ka ushë me farë lullet djelit nga kyu, se i keni qenë farë lullet djelit në përgjësi, s'po e them këto. Nuk e them. Nuk i them këto. Nuk hyun në këto. Nuk hyun në këto. Tani Lulzim, ta kam thënë që unë hallexhive nuk i shtoj hallet. Je hallexhi sot. Unë po të ndjek dhe më vonë kemi kohë prapë. Ti je hallexhi për moment. Zgjidh hallet e tua, por vetëm një gabim mos bëje. Që të hysh në garë me atët foltores duke e bërë gojën qenef. Këtë mos e bëje. Se nuk ta zgjidh hallin kjo. Se në atë fushë është më i mirë ai se ty. Se ai është origjinali, ti je kopja. A kupton? A është. Kështu që në atë fushë mos konkuro me të. Por qenef është botrisht qenefi Shqipërisë. Ti mos bëj konkurencë qenef me qenef, se nuk je. Je shumë plak majolike për të qënë si aji. E fundit që kam, komisionin në fjalë ju duhet ta harroni, se komisionin në fjalë nuk bëhet. Republika Shqipërisë vazhdon betejën në territor asnjanës dhe për sa i përket pjesës me kë në krye këtu, këtë e kanë zgjidhur shqiptarët. Ju keni një pjesë tjetër. Kush në krye ku? Kjo është pjesa juaj. Është pjesa juaj. Ne nuk ju përzihemi, unë jo. Unë, duke qënë se kam një dopsi në base dhe qështje moshe, duke qënë pak më i madhë, ose shumë më i madhë, nuk e di me Lulzimin, thjeshti përsërit atë që ja kam thënë vazhdimisht publikisht, ja kam thënë personalisht. Mos e imito atë. Imito dhe atë rengropë, se si a i nuk bësh dotë, dhe mos u bëf shkurë. Kështu që jini lartësinë e flokëve të krehura me kujdes, jini lartësinë e kostumit të mbërthyer me kujdes, jini lartësinë e buzëqeshjes tënde, mos e prish gojën siç e prishe sot, se tregon që jeni një hall shumë të madh dhe nuk arrin dot as ta menaxhosh hallin tënd. Përgjithsisht je dalluar që i fshe mirë ato që mendon, po të paktën jo me gojë, të lutem. Nuk mundet dot që të bëhesh ti goja më e shturur e këtij parlamenti. Nuk mundet dot. Është për mua njerëz si njerëz që kam konsideruar dhe konsideroj mik, është fyse.